Good morning! Mirë mëngjes, buri ka këtu, Vatanien. Arave Syzet, kam marrë me vete guvertën, sepse e hoqa këta javë, do me thënë edhe shumë e mbajta, e duhet të qëmë lavanderi. Nuk mundem të laj vetë ata guvertë, është guverta e pajës, nuk është guvertë, reba. E jo, guvertë është. Nuk e re e laj vetë, njërë në vitë që lajt ajo, jemi okej. Okay. Mirë se erdhët në kanalin tim! Është me zoom kjo. Jo, nuk e ishte me zoom. Okay. Buri ka haruar syzet në shpaji. Ka rënë shi në dark, dje ndërkohë ishin 30 gradë po vdisnim. E në darkja ka plasur një shi të s'kishe qartë të bente. Nuk e ti pse gjithmonë kur hap vlogu ndo i bej update të kohës të javës. Nuk e di përse të trurim, është diçka që ju intereson. Maybe you're not interested at all and I get that. E shtun sot, ja ju në të pim kafen me burin, jam e lumtër sepse kisha pak më shumë ditë burin këtë javë në shpi, kështu që kam fjetur pak më shumë si njeri, se kur nuk është burin nuk fle, por do ik nesër. Nesër që është e diel. Të javë kemi pushimet tona, kemi hapje në pushimeve tona. Do shkojmë në një vend shumë të bukur që do na dërgojnë gocat e Safari Travel. Do nisemi te Inte e pastaj kthehemi te Han në dark, kështu që të martë Klajdi nuk do ikë në punë, kështu që do marr disa ditë pushime nga puna. Edhe më tha po nisem që të dielë, të rikuperoj të paktën një ditë. Unduri vet nesër që është dielë, kur i vet nuk kam çfarë të bëj. Fare, mërzitem shumë sidomos të dielën që të gjithë janë në xhiro. Çfarë ti thua për këtë? Për çfarë? Që unë nesër do jem vetë. Që ti të ndolisemi! Vabe. Mora 3 ditë pushim, që të baj unë ty tani? E po mirë, rije të djelë në shpi. Po, po mos ti këtë punoj fare, të të më mbaj, ne? Bravo, tani fol, që këti do të mbaj nusja me leket e YouTube-it? Do vdesim për bukë. E la me batanien, ato që kisha quar që para se të nisem për nathim po e mba një men, akoma s'mi kishte berë, kështu që mu tha, do t'i bej, pa mera. O, okej. Okay. Erdha të marrë krem diellë sepse ajo e altruistrit po më mbaron. Do shkojmë prapë te Anthelios. Do marr edhe larsin e fytyrës. Vajta në farmaci ti marr, po desha ti mirë online duhet ta kisha menduar me kohë me vak, nuk e mendova, kështu që vajta në farmaci. Kishte ofertë që po të mirje 2, mirje me 30%, kështu që nga 24 njera, vajtën 16 njera, edhe mora një normale që është kjo këtu portokallia, e mora edhe këta Anthelios këtu që është me ngjyrë, sepse nuk e kam provuar asnjëherë këto Anthelios me ngjyrë, edhe dua shumë t'i provoj. Kisha gjetur në internet me 11 euro njerën, por nuk e dija po do marrin tani që e pash. Më vonë kur t'ikëm në shtëpi, do porosis edhe një dy në internet sepse 11 euro njera është super bomb. Yes, I am happy. Të blesh kremra dielli mua më bën realisht shumë happy. Jemi duke provuar objektive në një dyqan. Kjo është një objektiv i ri fantastik. U fiksova, po thjesht jam e sigurt që do na thotë që kushton 1500 euro. E do bjem në depresion që s'mund ta blej. E dua. Klashife sa bukur filmon me këtë. Wow. E mora shpirtin tim. Tu mora fantastike. Mbase nuk mundeni ta kuptoni të gjithë gëzimin tim në këtë moment. Edhe it's okay. E dini që un YouTube-in e bëj me shumë dashuri. Edhe kur blej kamera të reja, objektive, drita, mikrofona, jam njeriu më i lumtur në botë. Këtë objektivin morëm, thjesht filmon pak më gjerë. Sa shumë e desha. Jam me face kur bleva këtë kamerë në regjistrova te Sony. Edhe Sony më ka dhënë tani një voucher që tre objektive të radhës që do blej, do kem 100 euro mbrapa cashback. Plus, nuk është thjesht e bleva, merrem super afare, sepse shitëm një tjetër objektiv tonin që nuk e përdornim shumë. E morëm këtë. Kështu që na ka vajtur nga 800 euro që kushtonte objektivi me cashbackun që do më jap Sony. E me objektivin tjetër sa pagovëm realisht ne 280 euro i blevëm nga 800. Për sëri këtu, të shofëm ose gjejmë dhe një gjatë fundit për udhëtimin, ka që. S'kemi edhe lek është problemi, edhe ngelëm duke prishur. Kjo është me i keqa, kur s'ke edhe prish, ato që s'ke. Okej. Okay. Në Bershka gjitha këto fustanet Skim Dupes, që ka ndalë shumë virale në TikTok, desha ta provoj një. Ky ndriçimi është shumë i shpifur, nuk arrit të kuptoj pa më ri mirë apo jo. Se bje drita këtu, më duket sikur duket barku, po mbasi është thjesht drita, nuk e di. Mm. Dolëm, e vendosëm që do më t'ikëm përsëri në Primark. Do jetë si repeat kjo vlogu, i vlogu t'javës të kaluar. Dhe ishte, po.
po. Ne. Vendosëm momentin e fundit kshu kot, s'kemi ç't bëjmë. Jo, kemi ç't bëjmë. Biles do ikëm me vrap, edhe kemi vetëm një orë kohë sepse Klajdi duhet të kthehet, edhe ti të qesh flokët. Si u thash nesër ikëm, pastaj kthehet e do nisemi direkt kur të kthehet. Jo, ti kthesh një ditë para. Themi ditë përpara. Okay. Mërkurë, nda. E, po kthesh mërkurën ndark tente, nisemi, kështu që me kismet zotit nisemi. Po shkoj më shumë që ti blet çorapën e ti me motreje, se më erdhi keq javën e kaluar që s'ja mora. Më duk sikur harrova diçka shumë të madhe që s'ja mora. Ku është objektivi im i ri? Ja, të vetërimun. Kla, na kam vjedh objektivin. Ja, ku është? Odio. Odio, odio. Unboxing time. Unboxing time. Nuk do ju jap shumë specifika sepse si di për vete. Një, e para, e dyta sepse nuk besoj që ju intereson fort. Edhe tatan, tatan, ta ky është objektivi i ri i vlog kameras. Është një objektiv Sony, është 10-18 mm f/4 OSS. Tani ç'a bën ky si objektiv? Zmadhon. E thash çfar? E the, okay. E thash. Kështu që po, duhet ta ndroj njerëz, një Një sekund. Tadaaan! Fantastike. Tani po që mu të bëjmë vlog. Yes, I like this very much. Të vi Robi, deri këtu për shapka edhe qorap. Edhe në bas shopping duhet edhe pak pizza. Oh, bona pizza. Edhe javën e kaluar që erdhëm në Primark, edhe këtë javë që erdhëm në Primark, takuam me njerëz nga ju, të cilët erdhët na folët, edhe unë kënaqem pafund shumë kur ju takoj, se ndiem pak më pak vetëm në këtë botë. Më duket të vi më shpesh këtu, vetëm që t'ju takoj. Ajo pizza më ra bomb. Dëni... Si jam kështu drejt që ta më ka rënë diçka këtu, po si jam bërë kështu drejt që ta. Po ikëm me të qethja e burit, arritëm fiks, unë idealisht dhe i kishe ikur në shpi, po që të më qoj Kledi në shpi dhe të bejt qërekore rrug vajtje, qërekore rrug këthim, do vonoj shë shumë, që jemi fiks, jemi 2 minuta para orarit, e pas të direkt në shpi që Lushja e shkret, po në apret në që të haj, e ne bredim. Rrugat, breda man, breda cak. Uve, buri, bello, bello. Edhe një njerin mes të rrugës me karocë, nuk s'postojt, rinë atje. Super, bravo Lali. Lushja. Jetë shmendur në shpi me mani. E normale. He, jetë shmendur me mani. Kam t'ju bëj një unboxing të cilin me zë po prisim. E them për disa marka, po kur e them e kam seriosisht, like, me zor po prisja. E është bashkë punimi Revolvi me Angela K. Në basë e patet e Teleana që të rrugën robat të Revolvi. Unë jam një gotë që e njofë këta si markë, nuk kam blerë asë njerë, sepse nuk kam patur dhe njërë mundësin ekonomike. Ok, Revolvi ka gjëra shumë të lira, deri gjëra shumë të shtrejnëta, do me thënë ka marka si Chloe, e shumë të tjera të njora. Do hapëm këta kutë që më ka rritur që kur unë isha në Athinë, edhe nuk e kam hapur, sepse isha në Athinë, kur u këtheva isha ti që desha fair temperations. Filloj me outfitin e parë, ok, është një set ky. Tani e kuptova si është, mendoja që ishte ndryshe. Tani, është një fund. Okej, okay, është një fund i gjatë, i zi. Nga kjo marka këtu. Edhe, ti për ka këte. Këta bluzka më kështu. Shumë të bu... E dini qarë, nuk dua të rritë i flasë 3 orë qarë janë, që i shikoni, dua t'i provoj i flasën. Feeling Kim Kardashian. Kjo pjesë këtu nuk e di po lidhet se kisha bërë. Po nuk të pëlqen ashtu, supozoj që mundesh ta lidhësh këtu. Edhe këtë pjesën këtu vetë kam lidhur këtu, se supozoj që lidhet aty. E po si lidhet aty pak më intereson, si të duket? Shumë i bukur. Të pëlqen. Valorizon form. Po prandaj tash Kim K in position Italy. Ti si mund të hecesh. Si kineze po hecen. E nuk mund të hecesh, se të pushtet këmbë, e nuk është kollaj të hapësh këmbët e të hecesh. Hecen kështu. Tash elastike. Do të thënë nuk është thurur, se mbasi duket e thurur. No, pritë vi mafër. Nëse, kjo është më e stili, më pëlqen shumë. Drinking pina coladas, në pushime, yes, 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 yes. Jam që jam në të zezën, do ju tregoj të gjitha gjërat e zeza që mora, që pas të t'ilo të ngjyrat e tjera. Këtu kemi një, jo body, jam tuta. Në base duket si fustan, ka kra të gjata të derdhur, është fix për të dalë në dark. Edhe posh, këto janë sorç, po duket si puntka. Edhe du shkoj direkt të provoj, po du shkoj direkt të provoj. Tadaan, kjo është, kështë duket shumë cute. Nuk e di, shikoni detajin këtu, tu sa të bukur është, edhe mengët janë shumë të bukura.
Hești, din parcă expus, dar faci, nu că din păducă de cica, ducă de cica. Yeah. Una din cea shumë e shkurtër, amant, tipi tapere shkurtër, e do ndin cea shumë në siklet, se përgjë shumë cute, e më pëlqen shumë, po e që shkurtër më beson. E pëlqen, po do i vesh në det. Në atë fazën kur jetë në det me roba banja, me... më duke që Eliana kishtë zidur roba më të bukur e se unë. Na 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 na. Shkoj, tek stan i radhës e kuq flak. Jam tani edhe kshu brunet girl edhe do më shkoj besoj. Te trurim të pakën do më shkon tek. Edhe këtu kemi një fustan kë materiali shumë i plot, shumë i bukur. Po. Kjo është nga marka Superdam. Edhe do ikëm direkt të popi tapet të shofëm. Ok, dashurova pak. Më pëlqevi shumë kjo fustani, nuk e di shumë. Kak të cut-out-in këtu, që nuk duhet të mundohesh që të hapet, e kuptoni është super cut-out. Edhe mengët më pëlqin shumë edhe kjo pjesa këtu. Ju thash më shkon vëja, e kuptova, i duhet të gjitha me vë tani. Mbrapa është e thjesht, e mbyllur. I like it very much, si të duhet bërë? Shumë e bukur. Ashtë reagimi kështu e lumë të që pata reagim. Super. Afrojmë të shikoni pak më shumë detajet, ngjyrën e të gjitha. I like it very much, jam shumë e lumtur me këta. Dhe do shkojmë te fundit, që kjo mbas ishte me shtrenjta, edhe ajo që më shumë po prisja. E shpresoj, prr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 
jam mor në fustan kërgjë. E nuk do kuptoni asgjë. Do e vesh edhe do kthej. Okej, do ju sqaroj që po ndodh tani. Kjo fustani nuk ishte extra smallin. Po kishte smallin e thash do e marr, nëse më nuk më intereson sepse më pëlqen shumë dhe i them mamit që më ngushtoj. Kjo fustani kështu, ndërkohë që kjo fustan do duhet të më rinte kështu në këtë moment që të kuptoni edhe pak këtu me ngur, po që këtu dhe rrugullojmë nuk ka problem, po duhet të mbështet shumë këtu. E shikoni këto mendet fantastike, tani sa flow janë. Ka edhe një kurish shumë të bukur të hapur mbrapa, por përsëri do duhet të ishte kështu. Prandaj ju do imagjinoni kështu, sepse kështu do bëj, dikush do ma çek, diku do e çoj, nuk bëhet fjalë, imagjinojeni kështu. Kjo ishte holi revolving. Eliana kishte bërë fustanin shumë të bukur ajson. Përse që brava Eliana për zgjedhjet e tua, edhe pse u vonua 7 ditë më shumë se unë, merr mirë sepse ende atje e zgjodhi me kujdes. E me që se jemi këtu, do ju tregoj i shpet e shpet që morën edhe të Primarku. Bijame për Clyde-in. Sot u buve në boxers, janë 3 par, 6 euro. Duke bërë ndrimin e dollapit futura që Clyde nuk ka pantalona për gjumë të shkurtra. Ose mund të kjetë dhe një par në diku të mqefora, nuk e dim ku janë. Thash, meri këto që për 6 euro, 3 sot super fare. Flejnë gjumë re hap. Edhe janë këshu e kuptoni sa, do ja marrë una një par. Edhe mua më pëlqen të flejnë gjumë këto. I bje që i ka marrë 2 euro njere. Duhet kisha marrë për vete, re. Si s'mora për vete, una? Shumë të bukur. Kura këto, si bijame. Te javë, kishim bërë furnizim. Jo si javën e kaluar që vajtë në esë kishtë ajo zja, gjitha këta pareo, pareo e themi ne në greqisht, besoj edhe në shqipareo duhet të quhet. Që e vesi për babanjove, ishte 5 euro kjo edhe e mora, because it's beautiful edhe volit. Si ju thash, vajta që ti marrë edhe qorape Lianës, këto të kapës, Klajdi mori një palë qorape të zeza, të thjeshta, edhe gjeta edhe këto të tjera të kapës që nuk i kisha gjetur javën e kaluar, që janë më të ulta, edhe mora edhe këto, 5 euro një set. Edhe e fundit që do i vesh tani direkt, sepse nuk po i duroj dot me këto shapka më ngrohën këmbët. Janë shapka të zeza, të thjeshta, janë shumë të bukura, do i marr me vete edhe në plazh because I like them very much. Një kërkër. Vërshara, është aty, or na. E ma vla kamera? Or na, shikoni këtë sa të bukura, 8 euro. I like them very much. Stil turisti. Tregoj edhe te Zara që mora. Në basi të tregova një qërë fustane të bashkëpunimit. Do të ashtë prap bleve dhe një fustane, nëjës mirë bërë. Po tani qatë ju sjaroj, qatë ju them tani. Efekt atlazi, me këtë njërë jeshile pistakjo, se nuk është jeshile, është një pistakjo e letë, një pistakjo pastel, me gjithë kurizin një, po qatë ju them tani, yllë. Edhe Milo e emocionuar që herët nuk... U mësu edhe Milo për këtë fustane, nuk ka me blerje të radhës. Finito, da. Finita la festa, passata la musica.
Edhe sepse po bëhet nat. Ora 8:30. Themi ti ikëm në Lidl. Marrëm ndonjë budallallëk, ndonjë patatin, ndonjë çokoladë, ndonjë gjë të tillë. Edhe të shohim ndonjë film të rinë në divan, sepse opsioni tjetër ishte që ka një si tip fest tek tu afër, zoti ta bëj festival diçka të tillë. Edhe tha mos dilnim të pinim diçka, po që të dalim tani duhet të futem të lajm pak, të rregullojm pak, edhe pak, edhe ora 8:30 do shkoja diet që të dalëm, e thash, e di çfarë, në shtëpi. Ah, kënaqemi në shtëpinë tonë. Barabart të javemi me pushime, do dalëm e të gjitha. Rim qetësohemi. Këtë ditë se nesër Kledi niset për punë, çdo qetësohet. Edhe rim shkojmë në shtëpinë, mos harxojmë edhe lek. Njëra koktejl bën, dy e dyta bën, tre. Ok, katër nuk bën, po. He, lek janë edhe ato. Do të heq make-upin se po më e bezdi. Nga java greke ka ngelur vetëm kalamaki, asgjë tjetër. Kalamaki thot. Kjo qoftë duket aty thot kalamaki nuk kuptohet. Okej, okay, nuk dekëm të festivali, por Bori na ka sjell cocktails. Me vërtet i bërën. Po, normale, thjesht nuk ishte tapa për me mbyll. Po s'ka gjë s'na duhen tavat. One cocktail for me and one cocktail for you. Nuk kemi njerëz të alkolizuar, po tani që hyn Behari, e don pish diçka, un birë nuk e pi për shembull. Nuk më pëlqen fare se kam pirë asnjëherë birë. Pi një cocktail aty, qeshe. Ëmbëlesh. Çka cocktail na morë? Sex on the beach. Edhe ka i piros ka më pëlqen njerëz. Po ja u them sepse mbasi jeni si un dillova të pi koktejl këtë ver. Në përgjithësi, se un nuk kam pija vetëm ver. Fillova këtë ver të pi koktejl në Shqipëri me vodka sour. Më pëlqevi mua vodka sour çmenda. Miku petlla. Veç vodka sour pija. Edhe kam filluar avash-avash të eksperimentoj tani në Greqi, provova ca koktejle të tjera. Edhe kuptoj që më pëlqen shumë ka i piroska. Edhe Sex on the Beach më pëlqen. Edhe pina colada, po mua më pëlqen gjërat që kanë brenda qershi, lule shtrydhe, fruta pyll, ndërsa pina colada ka vetëm ananas. Party animals, merë koktelin e pi në shpi. Shim të bëjmë party, ja? Kemi media. Kam këshu gjëra greke, edhe tem t'i ve në fur, se shpet bëjmë. Fotomodel. Fotomodel o qenë. Ha, ule se dënë snaketa, ha? Shifë atë bishtin, që ka shirë gjithë shpinë. Ytë birë, e shë qëllëpsirë. Sepse shifë e sirin që të marë snaketa. I ke dhe në dental sticks ti? Jo, ashora. Shpirti im ti. Let's get here a dental sticks for my little beautiful boy. Here you go. Dhe Boris, yes, nice. U përvëllova. Nice, duhet i lem pak të ashtu burë, e? Duhet i lem ashtu. Të ftofen. E, ashtu t'i ftofen pak. I lem ashtu. Ashtu. Ju vi turp. Kështu të ju lem. Turp t'ju vi. L'idea di uccidere Marco Antonio non le era più utile. Mirë mëngjes nga dita tjetër. Zgjuar vonë. Turp të pranosh, por e është 11 pa 10. Por është e djelë, kështu që kuptoni. Mëngjes, ditë të Robert Fleqi. Si a banë ti o jeta? Nuk flasë, njerë dhe rinjë më ditë. Jo, po themë, si a banë ti që arrinë të flesh vohon, flesh në drekë, flesh me fjarë. Kur flesh në drekë, më zërë në nëndë. E shikoni që më bullizon për gjumë, ndërka që gjumë im si e bezdi atit. Bullizim kotë, të s'kemi qatë bërë. Veç mërzis ti me sot që do mjek buri, kam të pastroj edhe shkallën e palatit. Për sëri nuk ishte rada ime, e di që nuk intereson asë në rrëtë, do të them që s'kam kontent. Ndrova me komshin, sepse për sëri javën tjetër nuk jemi, jemi me pushim. Buri, o buri, o buri. E plani tani ka supermarket, të marrë do një gjëtë hasë, se sot ju them të drejtën kam pak pun të bëjt, duhet të hajtë qafe supermarketin, se Roseto që neve kemi përzjedur për të vajtur, për shpenzime tona, familjare, djelat bëllet në një, mështu që o të shkem tani, o dëri pa buk, dëri nesër që dëri hapet. Kusht lënë të pa buk? Kusht marëm të? Kusht marëm? Kusht marëm? Dek shumë. Keva me ushimet e mia. Me mish pule, qofte soje, do me thënë, janë qofte, që duken s'kur janë me mish, po nuk janë me mish, janë me soja. Me burger spinaci, nuk e di qa tjetër kanë këtu brënda. A, edhe pizeli.
Mora castraveca, sepse filova ti presh kshu të stërgjata në sticks, edhe ti haje, më pëlqen shumë. E u fut edhe beharit tani, kupton, edhe ato janë të freskëta. Kshu më soja, sepse soja në këtë shtëpi tani kam pir, kemi marr këtu qenin ton ushimka, por që pas ka patur plot, mora eca Kinders, okay? Edhe një qumë shkë të vogël normal borin, to ishin blerjet, ushimet e javës e miat. Do filloj këtu me shkallën të hejt qafe. Pastaj ta hajmë drejt në burin, të bega të galiqen edhe ta përshëndesim. Leva këta budallalla e kum para një telat që i heq kollaj, janë ato që krye me rimanga. Te tani në behar i bukur o bori ju kam thënë të gjithat bukura, por e ik petla, i heq ato me rimangat sot, nesër janë krijuar prap. Thot që i ndalon që të dalëm për një muaj, do provojmë. Do përgatisim makaronin, desha t'i tregoj që porosita nga AliExpress i këte. Eshte garush, të më duket që e t'kjo, pa druri, edhesh dru dru. Kur bëjmë fasulet, i merë fasulet me këta dru. Nuk e dishte i gjaja me bukur, që kam parë një jetën time, edhe e jamora vetë. AliExpress, I love you forever, sepse kishte dhe të lira. 3 euro e ca, 4 euro e ca, diku aty. Kisha shumë kë që po e kërkoja, po ishte me nga 8 euro. Edhe prita diri se e kanë zirë me ullje. Good job to me. 11 minuti e 30 secondi a partire da adesso. Che van fixa i rade, eh? E cuptai per van fixa, curio. Che confusione, sarà perché ti amo. Tamara il giacchetto o non pensi che mi sia? No, Tamara, è normale Tamara il giacchetto. Niente, niente giacchetto. Ma stai, per il Rom non ti so se non sa hai da me burin in Rom. Tani, sot në dark ignim te piazza Spagna. No, non vado a Roma, vado a Tivoli. Ehi. E dini qarë, nuk do ri me mizerje brenda në shpi, të mërzitem, të mëzerje dhe përët, se po mëze, po mëze, t'ju them të drejten. Ta them ate që është, ashtu si që është. Do vesh streqet e do ikëm të bëjmë pak vrap. Po përtoj full, po e di që është fillimi i vështir, pas taj sa të dalë jashtë do këthejmë, do knaqëm, do them bravo që e bërë Angela edhe nuk ne dhe shtrirë në divan, se bërë apartë kam ko të shtrirë pas taj në divan. Nuk kam ben, ku të ve telefonin tani, se në dimër e vija të gjepja gjaketës, tani nuk kam gjaketën, duhet të bledi qka, e di që janë ato që i ve në dorë, si opcion një, që e ven telefonin këtu, e më duket që diku e kishte Klajdi, jo më duket e kishte, po nuk e di nga është futur. Tani për tani them të marrë çantën e Klajdit e ta lidh këtu, që s'kam qa tjetër të bëj. Unë pa muzikë nuk shkoj për stërvitje. Kisha ven uj këtu të maftofet. Plus kisha bler këte Twinings Infuse Afredo. Esh qaj. Biles kasjeria kur vajta të paguen. Tha mori këte të rin. Tha shpoj, tha shumë ke kam provar. Tha anë tha një kolege ime që është shumë e mirë. Oh, papa, era është fantastike. Edhe do e ve këtu tani të ujtim. Dërko që unë do stërvitem. Jo, do bej punën e vetë. Tuk. Edhe do e pi. Kur të mbaroj që të ketë ujti shie pak më të mirë. Ma interes të ranë. Plus kam shkarikuar këtë gjën që më thot që kam plotësuar hapat e duhura sot. I kam bërë të gjitha hapat që duheshe. Duhet të më kenë ngren në çdo vend. Nuk e di si ka mundësi që mua më hajnë më shkonja si për streqeve, do me thenë si për streqeve, edhe nuk kam lërë Sprite-in. Ndërko që unë e di shumë mirë si më përfundojnë mua ato të shkretat. Shikoni sa ngjyrë bukur që veta një ultim. Ta provojnë. Nice. Nuk e di po kishte sheqer brenda kjo gjaja, sepse e ka bërë të embël ujtin. Ah, papa të shkretat sa më kanë ngren. Ka shije bostan. Sa të ketë sheqer. Where are the ingredients? Aroma naturale di fragola con altri aromi naturali. Sot që ka stevia brenda, që e di që stevia ka lidi me sheqerin. Akoma vazhde me aha. Tun go pëtre, dzukeri i thot sheqera 0, proteine 0, të gjitha me 0 i thot, këshu që nuk e di, nuk e di që janë këtë gjarat e vatës këla këshu. E piva gjysmë në ujti, 250 dolari, e do pi me gjysmë tjetër.
Do marr të vete një mas me vitamin C. I kam edhe të ftohtka, jam siç duhet tani. Po shoh që më ka erdhur ora të heq vetullat, sepse që kur isha në Greqi dihet që kanë dalë ca, edhe nuk dua ta bëj. Nuk e se nuk dua, nuk di, e kjo gjë më streson, më fut cikletin. Po vej një lavatrice, që nesër me mëngjes ta ndejmë, edhe të vem tjetrën. Në orën 8:30 të darkës. Kom shitemi. Hajde mendja njeriut, hajde. E tani do marr të pi ujitin tim, edhe do vazhdoj serialin L'estate in cui imparamo a volare, duhet në italisht, Fire Fly Lane, quhet në anglisht. Shumë e bukur, e kisha parë sezonin e parë kur kishte dalë, edhe nuk e di kur kishte dalë sezoni i parë, sepse e kisha haruar. Mbaja mend të skenat kryesore çfarë do ndodh, por nuk e si mbaja mend si serial. Edhe duke e kurosur e vurat, se mendoja që se kam parë donjëherë, ishte një restorant. Po, edhe e ripash gjithë sezonin e parë, e tani po shikoj të dytën që atëherë ale shumë e kam parë. Svegna ti, pigruna! Telefoni. Alo! Vai. Ata, mi sa do beja një vez, sa u qova, sa hapa kamera në bord. Do beja një vez, veza më pëlqen më shumë e zjerë se sa e skuqur. Normalisht do duhet të haja dy vez, por nuk kam shumë uri, kështu që do beja një vez sepse kam pak uri. Edhe di po, që po nuk hangra vezën, do haja bëta lalliqa, kështu që thash, hajte një vez. E fatto tu? Më duket që kam gjetur orarin perfekt për mua për të zjerë vezën. Nga momenti që bën blu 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 ujti, do me thënë që ka zjerë ujti, i them Google-i dhe llogaris 4 minuta. Edhe kjo është sasia perfekte të zjerjes të vezës. Është ashtu si më pëlqen. I will show it to you. E kam shumë bezdik ta qeroz vezën tani që bëhet copka copka, por keni donjë tip edhe për këtë. Unë e pres poshtë komentet si të qerojmë vezën kollaj. Tani po përdor të njëjtën pjatë që kisha vënë kastravecin, se vaj e kripka, nuk do bëjmë pjata pis, edhe kshu është veza si e dua unë brenda, e shikoni, po, që është pak e lengshme kjo, po, fantastike kshu veza. Në bëf të mirë. Imaginoje një tanim me avokado tost, buk avokado, edhe si për të hapësh vezën kshu që rjetë. Tjetër gjë, qa të them tanim? Duhet e kisha shtuar një fet buk, duhet të haja dhe pak buk. Por, në hash, nuk kam shumë urim, që u fryva me atë ujtin, e da një nuk do e karikoj trupin tim të frym të bëm, o, mos marr do të frym. Kastravecja e vezja ishte, mua! Morning. Djenë e drejt kam fitur gjithë darkën, kam habitur edhe unë vetën time, por kam parë ndra shumë të këqia. Pa pik lidje, strange, nuk e di si t'ja u sjarojt, se nuk e se imbaj me në të mirë. Edhe sot është e hen, kështu që kemi pak pun, kemi me mëngjes të përgjigjemi e-maileve, gjëra të këtila bukra. Si ju thash e javën e kaluar do të pastroj pak këtu, shu që ditë e re vend i ri që do kapëm për të pastruar. Shikojnë qërë gjeta këtu të dera, një krim bjeshil nuk e di qërë është. Do vete lajte dhe lavatriqa ka brenda. Oh, jo, jo, është një gjigante! Ishte gjigante.
përsëri në balkon. Tani që u tha, sepse kam bler këtë. E që është për të larguar këto. Është si ti pluri që duhet ta vë anë mban gjithë balkonit, që mos hyjnë në shtëpi buburëca të ndryshme. Kjo që bleva unë, është e duhur edhe për kafshët, mund ta vije edhe te krevati kafshëve, kështu që nuk do i bëj keq Milos, po pa dashje ti shkoj afër. Ta vëm se është behar pranverë ka shumë buburëca, jemi te kati poshtë edhe yes. Është kshu brenda. Do e ve për shembull këtu nga ana tjetër, në përcepa, këtu që ka vrimë, pa këtu. E vura rreth e rrotull, supozoj se është plur, nuk do vazhdoj të duket shumë, se tani duket shumë faktikisht. Por supozoj është plur, do fryj era, do e marrë dhe nuk do duket I don't know. Edhe shpresoj të bëj punë. Po keni tips si të largojmë buburecat? Tell me. Këtë javë që na kalovi bëra xhama të kuzhinës, të sallonit, edhe të banjës, kështu që po bëj, edhe të dhomës të gjumit ta heq qafe. E mund të bëjmë sot e të studios ose edhe bëj një ditë tjetër. Këto punë duan shumë kohë. Të marrin shumë kohë nga jeta jote. Në vetëm tani ora ka vajtur një drekës, që nuk kam fshirë as kam lar shtëpin fare, domethënë jam marr vetëm me pjesën e balkonit para, edhe dhomën e drurit. Kështu që të merrem me baxhurin e me xhamin e studios, më duhet një orë, dy orë të mira të tjera. Nuk e di po do ja dedikoj sot. Edhe ju them që përgjithësi, that's my life. Këtë bëj gjithë javën, punë shtëpie, sepse jam vetë kur nuk është Klajdi. Edhe nuk kam ndonjë jetë të tipit super wow, interesting. Jam një njeri thjesht në emigrim që po mundoj të shtykohen e vetë, të mbaj shtëpinë vetë pastër. Nuk kam shoqëri të madhe që mundem t'i marr telefonin më gjithë të them, "Oh, let's go for brunch to Milan." Edhe të bëj gjëra të këtilla. Clean with me it is. I could say I was finally over you, but that's not the truth. Më fanë robat për 2 orë. Sot kam arritur të pij 1 litër ujë, e ora është 3. Kështu që bravo më qoftë. Dua të hy të bëj një dush. Jam lodhur të hy të bëj 7 dushe në ditë. Pra kam marruar shampoja e trupit. Kam këtu gotit. It's go, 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 go. Kur rri në shtëpi vet, edhe flet veç me muret. Shkallon, na, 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 na. Edhe do drejtoj pak edhe flokët, që është diçka shumë e vogël, që kërkon shumë pak kohë nga jeta jo, edhe më bën të ndihem shumë bukur pastaj. Nuk e di çfarë të bëj, ora po shkon 5. Kafe, apo të pij çaj, se kafe në fund të ditës nuk të bën mirë, edhe diku pash, jo diku pash, te TikToku e pash. Nuk e di se evitoj të them çipa gjëra te TikToku. Mbase po i thash që pash në TikToku, nuk ka shajt serioze, por nuk e di, se ka edhe njerëz serioz në TikTok. Nëse në TikTok diku pash që kafja ka diçka lidhje me diçka, super sqarimi, sqarimi i Ala Angela. Sa më shumë kafe të pish, aq më shumë probabilitet ke të marrësh kile, të shëndoshesh apo të jesh i fryrë. Kështu që mbase të pij mate çajin prapë se ishte shumë i mirë, freskët. Edhe, po, si vajti ora 5? Diko këtu ka erdhur ora tyrle, sepse unë do të flenë, nuk kam asgjë tjetër t'ju tregoj, edhe ne do shihemi si gjithmonë te video radhës, i cili do jetë udhtimi. Po nuk doni të prisni deri te video radhës që të shikoni ku do shkojmë për udhtim, atëherë më bani follow, sepse ju po shikoni këtë video sot, nesër ne nisemi, kështu që do zbuloni destinacionin ton. Follow në Instagram. Te video radhës.